Me gallambrëmjen organizuar në ambientet fantastike të Hotel Dugagjini, është përmbyllur Asambleja Përgjithshme e Federatës Ndërkombëtare të Alpinizmit dhe Bjeshkatarisë. Mbrëmjen madhështore e hapi presidenti i kësaj federate, Peter Muir, i cili lartësoi organizimin e asamblesë këtij viti. Kaluam 3 ditë fantastike në Pej. Federata e Bjeshkatarisë së Kosovës ka arsyetuar në maksimum besimin e dhënë për organizimin e asamblesë vjetore. Çdo gjë ishte fenomenale, kështu që largohemi nga Peja, nga Kosova me përshtypjet më të mira të mundshme. Mes mysafirëve të shumt, aty ishin edhe presidenti i Komitetit Olimpik të Kosovës, Ismet Krasniqi, ministra në detyrë, Rozeta Hajdari e shumë personalitetet të njohura të vendit. Në cilësinë e Nikoqirit, të pranishmit i përshëndeti drejtoresha për kulturë, rini dhe sport në komunën e Pejës, Gjenet Syka Kelmendi. Besoj që nga ky takim i Federatës Botërore të Bjeshkatarisë, Pej tashmë kemi shënuar një faqe të re të historisë, edhe për mikpritjen, edhe për bjeshkatarinë, edhe për turizmin, edhe për sportin, edhe për kulturën e Pejës dhe shumë emra të mëdhenj. Do se nuk është shumë vendi i madh, Peja është vendi i njerëzve të mbaj. Më pas, foli edhe njeriu më meritor që Peja ishte Nikoqire e kësaj ngjarje madhështore. I pari i Federatës Bjeshkatare dhe të Alpinizmit në Kosovë, Arjanit Nikshi. Falemnderoj drejtuesit e Federatës Ndërkombëtare për besimin e dhënë, falemnderoj vullnetarët tanë që kanë bërë punë të shkëlqyeshme, besoj dhe shpresoj që kemi arritur të bëjmë punë të mirë, duke e vendosur Pejen dhe Kosovën në hartën botërore të komunitetit bjeshkatar dhe alpin. Në këtë ngjarje të veçantë, në prani edhe të shumë mysafirëve ndërkombëtar, u prezantua me krenari tradita e pasur shqiptare në forma të ndryshme, përfshirë muzikën e vallëzimin. Artist vendas sollën në skenë motive karakteristike nga trevat e ndryshme shqiptare, duke shpalosur ngjyrat, energjinë dhe shpirtin e kulturës sonë. Përndryshe, kjo ishte hera e parë që Federata Ndërkombëtare e Alpinizmit dhe Bjeshkatarisë e mbajti asamblenë e saj në Ballkan, duke vendosur Kosovën në qendër të vëmendjes botërore të komunitetit alpin.